Wow. Që do ta nis. Indoj që pamjet, gjyrulldi e madhe në parlament, shkoi policia, shkoi dhe prokurori i SPAK, siepe. Mirë the zotrote, gjyrulldi. S'ka fjalë më të bukur se sa gjyrulldi me shumë rë dhe lë brenda. Sepse në fakt kshu ka ta ndisë kë punë. Në qovë se me që e nise me mua, personalisht nuk kam pasur dhe nuk kam pik respekti për këtë parlament. Pse? Prej kohë është kështu. Nuk është puna se duhet ndodhin këto ngjarje që ka ndodhur sot apo këtë ditë. Po konkretisht, për praninë e policisë, Tonin Vocaj, dhe të SPAK-u. Kjo është fundi, tani. Këtu jemi një situatë... Si asnjëherë më parë, madje. Këtu jemi një situatë irracionale, nuk jemi një situatë racionale, nuk jemi një situatë të logjikshme, të arsyeshme. Jemi një situatë, kujtohem, për leshjesh, për plasjesh, fizike, do thosh ti absurde, po tani policia ka shkuar dhe keselia e PD-s, e kupton, ku përplas PD-ja njëra me tjetrën. Po, kush ka të gjeje tani, kush është logjika? Që të gjithë do thonë që policia hën për të majtë rendin, në fakt. Aty ku është garda Republikës, policia nuk hën, kështu e kam pasditur deri më sot. Pra nuk ka pse të ishte. Po, po. Dhe kështu është. Dhe kështu do të jetë, prap. Dhe kështu është, nuk ka ndërhyr policia. Kështu që vetëm garda. Nëse s'ka ndërhyr policia, pastaj është tem tjetër, por nëse aty ka ndërhyr policia, kemi një problem legal. Jo për të ndërhyr, por kanë qenë në kuvend për të administruar provat. Më pas, po. Nuk di ta them këtë, po. Si të ishte një skenë krimi, pra, shpjegova. Po administrojnë kushtetutën. Nuk. Ajo është prova. Po ndoshta flaka danën. Po, manjan, pse duhet prokurori SPAK-ut sot? Se këtë dua të kuptoj. Edhe këtë se di, më thon vërtet. Se çfarë punë ka. Domthon, në qoftë se SPAK-u ka dashur të gjej provat flagrancës, më thon drejtën, SPAK-u nuk është bërë për flagrancë. Jo, tani, po të ishte bërë ndonjë vrasje larg qoftë edhe e kuptoi prokurorin e SPAK-ut, po për përmbysje karige që kanë lidhje me flagrancë nuk ka punë SPAK-u. SPAK-u është një institucion që është presupozohet, paktën për natyrën e veprave penale që jeton, që të marrë, është në pozita pritje, aktive duke pritur, por është në pozita hetimore. Ata janë krijuar për të hetuar me metoda speciale, jo për të bërë punën e oficerit të roje. Në qoftë se vërtet ka qenë një prokuror i SPAK-ut, kjo është edhe më skandal se sa shtuhet apo ç'shitet. Okay. Por, do më thënë, a është në i gjë anormale që në parlament ndodhin të gjëra? Më thënë, drejtë në parlament ndodhin të gjëra. Nuk është në i... Ska ndodhë në i gjë e jashtë zakonë? Nuk është ndodhë në i gjë... Ok, nuk është mirë të ndodhin, pa tjetër. E mira dhe ishte që në parlament të flitej, debatojt, ishte sa më shumë hapsira, debati, diskutimi, etjere. Por që ka përplasje, ka përplasje. Okay. Pase se për çfarë përplasim, a e dhe ulemi edhe të arsyetojmë.